Ashtu si që është bërë tradit në Peqin është organizuar panajiri gjelit të detit. Këtë vit, ky event u mbajt në njësin administrative pa jov dhe përveç gjelit, banorët e zonës promovuan edhe produktet e tyre bio. Edhe pse çmimi gjelit këtë vit është më i lartë, fermerët shprehen se kërkesat kanë qenë të konsiderueshme. 13-14, me porosi kishpia. Keni pas porosi? Po. Sa keni arritur të shisni deri tani? Këta u cof, na i qine të u cof, se në të të dojë kemë shumë. Duket situata më mirë se vitin që kaloi? Janë nërgjimet më shumë, si vitin e parë, për ne dhe si rrisë. Çmimet për qytetarët, si mendoni se janë? I përballojnë? Jo. Çka, je ka përshin kërë në shtimë, do vojnë, ka 7-8, po 12-13, kaqë. 12, dhela, 13, kërita. Ja, unë e kam gjithë shqitme. I ke gjithë shqito? Ma mirë se vjetë? Ma mirë se vjetë duke në qmime të dhe? Shoj, qikë si ma mirë, gjaj na i mirë në 2000 për... Kemi hekë shumë ushimë, për shumë ushimë. Në ushimë i shtrita? Po, kam të atë porositu, kam në përtusimë. Për qikë ma nërë se ka qikë në vizë, po atë të po kanë shumë mundin. Po s'ku me rriti fëmijë të vogël të rriti çdo gjë. A, ne, ka shpesime të moja. Ok, ushimi, ke, zdo jo. 1.500 lumisit i hanë të gjithë. Dhe ne përqar, po, njeri do përloj me sakrifizat që tjetoj. Sa që shto një gjeldeti? Një gjeldeti, vajti, me du më bële kilo, se bi gjeli. Kule të rëmëjt, gjeli dë mëjt. Dhe i të shterës dhe që bërë aki, a më kullet, a më mëjë. Për krye bashkjaku më bukurosh ma që ky panajir synon promovimin e vlerave të Peqinit. Këtë loj feste na kishin marë qytetet tjera, por vëndi dhe tradita është Peqin. Është panajir i dytë që në zhvillojmë në zonën e Peqinit, këtu jemi në njësinë administrative pa jovë, dhe ne me këto aktivitete bëjmë të mundur në zjerën pat të vlerave, produkteve bujqësore zonës tonë, gjeli detit, dhe në këtë rast inkurajojmë gjithë banorët e Shqipërisë që të vinë të shijojnë këto produkte, sepse këtu është shtëpia e gjelit detit dhe këtyre produkteve të zonës tonë. Që mundi djersa sakrifica që ato kanë për të rritë një produkt të tillë, ne t'i promovojmë, t'i shtymë, t'i nxisim dhe më kryesorja është që mos i devijojmë ato produkte bio që ka zona jonë dhe të vazhdojmë traditën. Për të ndjekur panajirin e gjelit të detit, por gjithashtu për të zhvilluar edhe një tur në Peqin, ishte edhe presidenti i Republikës. Njerëzit e Peqinit janë njerëz mjaft miqësor dhe shumë punëtor. Të e provova edhe këtu gjatë vizitës në panajirin e Peqinit dhe besoj se ku më mirë se sa në Peqin mund të jesh ushqime bio për cilat njerëzit këtu duhet jenë krenar dhe duhet i promovojë ato sa më mirë për t'i pasur në gjithë Shqipërinë. Do t'a provoni gjelin? Për t'a provu, kush nuk e ka provuar gjelin e Peqinit, kështu që patjetër është edhe rasti që me vitin e ri, patjetër çdo familje shqiptare ka gjelin e detit pranishëm në tavolinën e tyre, pse jo mos ta kemi edhe unë një gjelin. Peqini u zgjodh për të organizuar këtë panajir pasi vazhdon të mbetet qendra më e madhe e mbashtrimit të këtij lloji shpendi në vend. Tash dihet që Peqini është kryeqyteti i gjelit detit dhe në rrethin e Peqinit, në të gjithë territorin e bashkisë Peqinit, mbashtohen gjithsej 27.500 gjela deti. Por e veçanta gjelit detit Peqinit, ndryshe nga komplekset, është sepse këto janë prodhime bio dhe që janë që në qeli, momentin e qelis deri në tregtim janë të dhenit. Pra, ajo që po në të veçantë është raca autoktone që mbashtohet në zonën e Peqin. Lidhur me të ushqyrit me mishin e gjelit detit, e veçanta është sepse racioni ushqimor që përdorin fermerët e zonës së Peqinit është i përbon nga 70% ushqime të koncentruara dhe 30% kullosin e natyrë. Kjo e bën mishin e gjelit detit në krahasim me mishat e tjerë të teritoreve të tjera më të shishëm dhe më të përvetësueshëm nga ana e organizimit njeriu. Ndër vite gjeli i detit të Peqinit ka mbizotëruar tryezat festive.